Një aksident tragjik ka ndodhur pak para mesnatën në fushë Shpresë, ku 4 të rinj të moshave nga 20 deri në 24 vjeç humbën jetën më një herë pas përplasjes së mjetit me një betonjere. Mjeti tipit Benz, me cilin udhtonin 2 vëllezërit, një kushërir dhe një shok, shpërtheu në flak pas përplasjes, pasi ishte i mbushur me gaz. Pamjet e shpërthimit tregojnë forcat zjarfikse që përpiqet të nxjerrin trupat e pajet nga automjeti, që ishte shkatruar plotësisht nga shpërthimi i fuqishëm. Përplasja ka ndodhur kur mjeti i viktimave po lëvizte në rrugën që po kalonte përmes fushë Shpresës. 4 të rinj humbën jetën me një herë në vendngjarje. Pas aksidentit, drejtuesi i betonjeres Aleksandër Krashi u largua nga vendi i aksidentit, por më vonë u dorëzua në komisariatin e Kamzës, ku rrëfeu edhe ngjarjen. Sipas tij, Krashi ishte duke drejtuar betonjeren dhe tha se automjeti i viktimave e kishte goditur nga pas, duke shkaktuar përplasje fatale. Policia ka arrestuar atë për largimin nga vendi i aksidentit dhe për drejtimin e mjetit pa patent, pasi 24 vjeçari nuk kishte lejen e dur për drejtuar mjetin. Pasi u bë verifikimi, u dërgua për hetim për shkelje të tjera të ligjit. Ishte drejtuesi i mjetit të tipit Benz, që kishte marrë nga rina si vëllain e tij, e rilindin që ishte kthyer nga Gjermania. Ata ishin nga fshati Borizani Fushkrujës, ndërsa shoku i tyre, i cili gjithashtu humbi jetën, ishte nga Fushkruja. Ky aksident ka tronditur komunitetin lokal, ndërsa familjarët dhe të afërmit e viktimave kanë shpërthyer në lotë dhimbje për humbjen e 4 të rinjve, të cilët kishin të armë të ndritur para tyre. Kryeministri Edi Rama ka shprehur besimin e tij në fitoren e padiskutueshme të Partisë Socialiste në zgjedhjet e 11 majit, duke theksuar se synimi i tij nuk është thjesht formimi i një kabineti qeveritar, por sigurimi i një shumice absolute në parlament. Rama theksoi se ky mandat i fortë do të mundsojë që asnjë person të mos ndal procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe këtu nuk është çështja që ja do fitojë Partia Socialiste aritmetikisht. Pra do marrë Partia Socialiste 71 deputet. Partia Socialiste nuk diskutohet. Çështja është Partia Socialiste marrë një mandat të fortë që mos ketë më asnjë luhatje procesi dhe mos i dalë njeri përpara negociatave, mos i dalë njeri përpara bashkimit me Europën. Sipas tij, ndonse mund të jetë ai në krye të qeverisë në vitin 2030, Partia Socialiste do të jetë angazhuar për finalizimin e të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Do mbaron mandatim 2029, kemi kry punë. Paka shumë ratifikimi merr një 2 vjeçar, unë besoj që do bëhet dhe më shpejt të herë për shkaqet që dihen, por kemi kry punë. Dhe a jam unë që shkoj atje dhe ulem për herë të parë tek ajo Albania apo është dikush tjetër, kjo nuk ka pikë rëndësie. Unë jam ama do ta vë ata, ma vë aty. Edhe do ta marr për dorë kush tjetër. Çfarë do që tjetë ai që do jetë? Unë besoj që do jetë socialist. Unë tjetë socialiste. Por, marrë për dorë, dhe them, ullu tani, edhe vazhdoni ju gjenerata e TikTok-u drejtoni Shqipërinë, se do ta kemi vëndë TikTok. Gjithashtu, ai nuk ka nguruar të reagojë ndaj kritikave për korrupsion dhe dështim gjatë mandatit të tij, duke ju përgjigjur me fjalë të arshpra dhe duke përmendur arritjet dhe transformimin që ka ndodhur gjatë këtyre viteve. Se je i knetës ti komplet, derisa flet komplet si kneta, je totalisht i marrë peng nga kneta, nuk kam lidhje unë fare me këto vjedhjet që flet ti, po kjo është shem tjetër. Si shembull i suksesit të tij, Rama solli lezhën, ku ai tha se Bregdeti i saj do të jetë sa i ngjashëm me atë të Spanjës, fal projekteve të realizuara në hullëheqjen e kryebashkiaut Pierin Ndreu. Sali Berisha paralajmëroi një audit të tipit Elon Musk në të gjitha strukturat e qeverisë nëse Partia Demokratike dhe aleatët do të kthehen në pushtet pas zgjedhjeve të 11 majit. Qëllimi sipas Kryedemokratit do të jetë kthimi te shqiptarët i parave, që sipas tij janë të vjedhura nga keqeverisja e socialistëve. Që nuk ishte mëkati dhe krimi, që i dënonte ofiqarët e lartë. Kishte vetëm një arsye, besnikëria ose jo ndaj diktatorit. Problemet e brendshme midis Edi Rams, Linda Rams dhe Erion Velis do të shtoj këtu, se Linda tani është një faktor. Reforma në sistemin e drejtësisë, mendimin e Komisionit Venecias dhe aleatëve është një tjetër zotim i shpahur i Sali Berishës nëse do të kthehet si kryeministër. Dhe pollet tjera tregojnë se shumica e shqiptarëve nuk aprovojnë kur drejtësinë politike të Edi Rams. Të deklarata, lideri i Partisë Demokratike i bëri gjatë prezantimit të votimit libri i zi i rilindjes, ku theksoi se ky titull i përshtatet abuzimeve të bëra nga pushteti aktual. Tek pyetja konkrete, pra e bëra këtë analizë se problemi nuk është tek Sali Berisha, por është universal. Është për njeriu e lirë, për shoqërinë e lirë në botë. Por nga ana tjetër, nuk ka dyshim që kam besim të plot goditja që morën në Shtetet Bashkuara, ekstremizmi i majt i udhëhequr nga George Soros do vi dhe në Shqipëri, masi nuk do mbështeten më
siç janë mbështetur. Ju lutem zotëri, kujtoni vetë një moment. Kujtoni Donald Lun në kulmin e kanabizimit të Shqipërisë, dilte për krah Sajmir Tahirit dhe përgëzonte policinë për rezultate të shkëlqyera kundra drogës. Duke u referuar gjetjeve që sipas tij janë të zbardhura në libër, për Berishën Shqipëria madhështore është një projekt i zbatueshëm. Por që ti paraqiste ambasadorja e Shteteve të Bashkuara ishte turp i dheut. Kështu që Shtetet e Bashkuara shpëtuan vetjen rradh parë. Kombi amerikan shpëtoi dhe po shpëtoi ai është garant për sigurinë, por ka vlerë shumë të madhe edhe për vlerat universale, jo vetëm në Amerikë, po dhe në botë. Në një lëvizje të papritur, Erion Veliaj ka firmosur nga qelia një urdhër për shkarkimin e Anuel Aristanit nga posti i kryetares së komanduar Bashkisë së Tiranës dhe emërimin e Sara Gonxhajt si pasuese të saj. Vendimi është marrë me 18 mars dhe urdhri hyn në fuqi me 19 mars 2025, duke shfuqizuar një dokument të mëparshëm të datës 14 shkurt që i kishte deleguar kompetencat Aristanit. Ky zhvillim përkeqëson tensionet mes Veliajt dhe kryeministrit Edi Rama, i cili kishte shfaqur mbështetje për Aristanin në mënyrë të hapur. Rama, një ditë pas arrestimit të Veliajt me 11 shkurt, ishte takuar me Aristanin dhe drejtues të tjerë të bashkisë duke sinjalizuar mbështetjen e tij për drejtimin e kryeqytetit. Por më tepër, në javët pasuese, ai u shfaq disa herë në aktivitete dhe inspektime në krah të saj. Vendimi i Veliajt për të ndryshuar drejtimin e Bashkisë së Tiranës rrit më tej pasigurinë institucionale dhe përplasjet politike brenda mazhorancës. Ndërkohë, mbetet e paqartë se cili do të jetë reagimi i qeverisë dhe nëse do të ketë ndërhyrje të tjera për të stabilizuar situatën. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj është pyetur këtë të njëjtë nga SPAK për përdorimin e telefonit celular të një polici të paraburgimit të Durrësit, ndërsa ai ishte në transport për të marrë pjesë në një seancë gjyqësore në gjykatën e posaçme në Tiranë. Hetimi u realizua në pranitë avokatëve të tij, Artur Selmani dhe Ermir Beta, dhe zgjati 2 orë, gjatë të cilave Veliaj është marrë në pyetje nga agjentët e BK-s dhe prokurori Olc Dado. Sipas burimeve, akuzat janë të lidhura me faktin që përdorimi i telefonit nga një arrestuar është ndaluar dhe ky përdorim i telefonit është zbuluar përmes përgjimeve të celularit të një tjetër personi, Ajola Xoxa. Veliaj, i cili është në paraburgim që nga 12 shkurti, akuzohet për korrupsion pasiv dhe pastrim parash, ndërsa hetimet po vazhdojnë për një përfshirje pasurie. Përveç tij, edhe bashkëshortja e tij, si dhe 5 biznesmen të tjerë janë në hetim për lidhje me këto akuza. Një operacion i zhvilluar nga policia e Vlorës ka çuar në sekuestrimin e 3 armëve të zjarrit dhe një sasi e lëndë eksplozive plastike gjatë një kontrolli në banesën e një 57 vjeçare në fshatin Gorrish Selenic në lagjen Erxhepaj. Gjatë kontrollit të ndërmarrë u gjetën dhe u sekuestruan armët e fshehura si dhe 10 kallëp lëndë eksploziv plastik, të cilët ishin gati për të përdorur. Hetimet paraprake kanë nxjerrë dyshime se armët dhe lënda eksplozive plastike ishte fshehur nga shtetësia arrestuar për të përdorur nga grupe kriminale në aktivitetet palishme. Shtetësia arrestuar është në në lidhje me grupe të tilla dhe për ruajtjen e armëve dhe eksploziveve që mund të përdoren për aktivitete të rrezikshme. Operacioni u realizua nga sektori për hetimin e krimeve të rënda dhe seksioni për mbështetjen operacionale të hetimit në policinë e Vlorës në drejtimin e prokurorisë. Hetimet vazhdojnë për të identifikuar individë të tjerë që mund të jenë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Gjatë seancës së kësaj tvajintëje në GKK, bashkëpunëtori i drejtësisë Nuredin Dumani ka dhënë një rrëfim të deajuar lidhur me dosjen plumbiar, duke zbuluar lidhje të reja dhe përfshirje të individëve të njohur në aktivitetet kriminale. Dumani ka shpjeguar se e ka njohur Henrik Hoxhajin përmes Festim Qolit dhe ka diskutuar me të për vrasjen e komisarit Ritan Lamaj, duke shprehur kënaqësi kur ka marrë vesh për vrasjen e tij. Në rrëfimin e tij, Dumani ka theksuar se ishte i përfshirë në një tjetër plan vrasje në Durrës, ku ishin përfshirë emra të tjerë si Elio Bitri dhe Klevi Salla. Për vrasjen e Elvis Dedës, Festim Qoli ka qenë në kërkim. Në takimin me Semeje dhe Henrik Hoxhajt në Tiranë, kemi folur për atentatin që do të ndodhte. Herën e dytë që u takuam, unë dhe Festimi, erdhëm në Tiranë në blok, aty ku jetonte Henriku. Shkuam tek një dyqan pas Tajvanit ku shiteshin telefona të inkriptuar. I dhash 5.000 euro Henrikut për telefonin. Më tha se do të më jepte 95.000 euro për vrasjen e Dorian Shkozës në Durrës. Personi tjetër ishte Elio Bitri. E kisha vënë në dieni Henrikun. Elio si premtova 35.000
5.000 euro. Të përfshirë në këtë vrasje isha unë, Klevi Salla dhe Aslan Plaku. Më tej ai foli edhe për njohjen me Florenc Shapajn, kur tha se ky i fundit i kishte dhënë makinën e përdorur në atentatin e Dorian Shkozës. Dumani tha më tej se ka folur disa herë në aplikacion Skype me Çapjan. Dëshmi kjo e cila ka tensionuar situatën në seancë, pasi njëri nga të pandehurit, Enver Diva, tha se kishte prova që Nureddin Dumani do të fuste në burg të gjithë shokët e Talo Çelës. Dëshmia e shkaktoi irritim të Enver Divës. Unë kam një provë timen që ky do të fus në burg të gjithë shokët e Talos. Unë e kam të incizuar me fakte dhe prova që gjyqtar dhe deputet kanë ardhur për takuar Nureddin Dumanin. Janë 120 minuta incizim. Apeli i GJKK-s ka lënë në fuqi masën arrest në burg për Safet Bajrin, Behar Bajrin dhe Asmer Bilalin, të cilët akuzohen për vrasjen e Fatbardhlicit me 8 gusht 2018, një ngjarje që tronditi opinionin publik. Gjatë seancës, Safet Bajri ka mohuar çdo lidhje me vrasjen dhe ka pretenduar se në ditët e ngjarjes kishte qenë në një diskotek dhe restorant Peshku në Tiranë. Ai ka argumentuar se ndodhej larg vendit të kërkimit dhe nuk kishte asnjë lidhje me ngjarjen e rëndë. Megjithatë, gjykata ka vendosur të mbajë në burg Bajrin, Bilalin dhe Behar Bajrin, duke theksuar se përgjimet e siguruara nga hetuesit kanë provuar përfshirjen e tyre në ekzekutimin e licit. Në bazë të hetimeve të kryera nga SPAK, vrasja e Fatbardhlicit dyshohet të ketë qenë një akmarrje për vrasjen e ish efektivit të policisë, Boran Borçana, ngjarje që ka ndodhur më herët dhe që Behar Bajri ka lidhur me licin, duke akuzuar atë si personin përgjegjës për vrasjen e Borçanës. Për të realizuar këtë krim, Bajri dhe Bilali janë akuzuar se kanë organizuar dhe ekzekutuar vrasjen e licit, ndërsa Erja Ago, një ishmiz dhe dashura e Safet Bajrit, ka dyshuar për rolin e saj si bashkëpunëtore. Ajo dyshohet se ka udhëhequr automjetin që ka transportuar autorët e krimit drejt Shkodrës ditën e vrasjes. Në vazhdim të hetimeve, SPAK ka siguruar provat mjaftueshme për të mbështetur akuzat ndaj Safet Bajrit, Behar Bajrit dhe Asmer Bilalit. Hetuesit kanë përdorur përgjigje telefonike dhe prova të tjera për të treguar lidhjen e ngushtë midis tyre dhe për të zbardhur arsyet dhe mënyrën e realizimit të vrasjes së Fatbardhlicit. Pavarësisht mbrojtjes së Bajrit se nuk kishte lidhje me ngjarjen, gjykata ka vendosur që masat e sigurisë të qëndrojnë të pandryshuara dhe të vazhdojnë hetimi për të zbuluar të gjithë rrjetin që mund të ketë qenë i përfshirë në këtë vrasje. Tragjedia që goditi Koçanin me 16 mars, ku humbën jetën 59 persona si pasojë e një zjarri në një klub nate, ka lënë pas dhimbje të thellë në qytet. Në një ceremoni të përbashkët mortore, viktimat u varrosën në qytet, ku qytetarët morën pjesë masivisht për t'u solidarizuar me familjet e tyre dhe për të shprehur dhimbjen. Pjesëmarrësit në këtë ngjarje mbushën sheshin kryesor të qytetit, ku ishin vendosur fotografitë e të rinjve që humbën jetën tragjikisht. Shumë qytetarë mes lotëve dhe pikëllimit shprehen mbëdhefin ndaj institucioneve që sipas tyre ishin përgjegjës për dështimin që çoi në këtë tragjedi dhe kërkuan përgjegjësi. Koçani ka hyrë në një javë zie dhe qyteti është i mbushur me ndjenja dëshpërimi dhe revoltimi për këtë ngjarje tragjike që mori jetën e 59 të rinjve. Nga ana tjetër, hetimet për këtë tragjedi kanë shpallur 23 persona të dyshuar, mes të cilëve janë ish ministra dhe zyrtar të lartë. Autoritetet kanë bërë të ditur se 150 persona janë të lënduar nga shpëthimi i zjarrit dhe për disa prej tyre gjendja shëndetësore është rënduar, por ato janë jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë, familjet e viktimave kërkojnë drejtësi dhe përgjegjësi për këtë tragjedi që ka shkaktuar jetët e shumë të rive dhe ka lënë në hije të thellë qytetin e Koçanit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se Shqipëria dhe Kroacia kanë hyrë në një garë armësh pas nënshkrimit të një memorandumi për bashkëpunim në fushën e mbrojtjes me Kosovën. Gjatë një konference për gazetarët, Vučić e cilësoi këtë veprim si një sfidë për Serbinë, duke shtuar se vendi i tij do të mbrojë integritetin territorial nga çdo kërcënim. Është situatë e vështirë për ne, por ne kemi kuptuar mesazhin e tyre. Duhet ta ruajmë vendin tonë dhe të mbrojmë me sukses nga çdo agresor i mundshëm. Ai argumentoi se ky memorandum shkel marrëveshjen nën rajonale për kontrollin e armëve nga viti 1996 edhe pretendoi se NATO nuk është njoftuar për këtë veprim. Këtë çështje ai e ngriti edhe gjatë bisedës me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Mark Rutte, por pa zbuluar reagimin e tij. Nga ana tjetër, Rutte shkroi në rrjetet sociale X se ishte diskutuar me Vučić për sigurinë rajonale dhe për forcimin e marrëdhënieve mes NATO-s dhe Serbisë. Deklaratat e përbashkëta të ministrave të mbrojtjes të Kroacisë, Shqipërisë dhe Kosovës synojnë të thedhojnë bashkëpunimin ushtarak mes tre vendeve dhe të forcojnë sigurinë në rajon.
Mbështetja ushtarake dhe financiare për Ukrainën është tema kryesore e samitit të liderëve të Bashkimit Evropian që po zhvillohet në Bruksel këtë të njëjtë edhe të premte. Diskutimet po zhvillohen por një kohë kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës në administratën Trump po shtyjnë për një marrëveshje paqeje mes Kievit dhe Moskës, duke mos përjashtuar mundësitë që ajo të ketë kosto për Ukrainën, një opsion i refuzuar kategorikisht nga BE-ja. Samiti synon të gjejë mënyra për të mbushur bërshllëkun e lënë nga SBA-ja me mbështetje e armatime dhe fonde për Ukrainën, por sfida kryesore mbetet arritja e një konsensusi mes vendeve anëtare pasi shteti si Hungaria pritet që të kundërshtojë ndihmën ushtarake për Kievin. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, e cilëson këtë një moment vendimtar për Europën, ku do të diskutohet se si mund të arrihet një paqe e drejtë dhe e qëndrueshme. Ndërkohë, samiti zhvillohet në një moment kur Vladimir Putin ka rënë dakord për një ndalim 30 ditor të sulmeve ndaj infrastrukturës energjetike të Ukrainës pas një bisede telefonike me Donald Trump më herët gjatë javës. Të paktën 58 palestinezë janë vrarë si pasojë e bombardimeve izraelite në rripin e Gazës gjatë natës dhe mëngjesit të së njëjtës, sipas raportimeve nga 3 spitale lokale. Sulmet ajrore u përqendruan në zonat e banuara, duke goditur shtëpitë e civilëve në mesnatë dhe shkaktuar viktima në mesin e grave dhe fëmijëve. Vetëm të martën më shumë se 400 palestinezë humbën jetën, sipas Ministrisë së Shëndetësisë në Gaza, ndërsa sulmet e fundit kanë rënduar edhe më tej situatën humanitare në territorin e rrethuar. Një nga goditjet më të rënda ndodhi pranë qytetit Han Yunis, afër kufirit me Izraelin, ku një shtëpi u shkatrua plotësisht duke vrarë të paktën 16 persona. Mes viktimave ishte një baba me 7 fëmijë, si dhe prindërit e një foshnje e 1 muajshe, e cila mbijetoi bashkë me gjyshërit. Spitali Evropian, i cili ndodhet pranë zonës, konfirmoi pranimin e trupave të pajetë të viktimave. Ushtria izraelite kishte urdhëruar evakuimin e banorëve në fillim të javës, por shumë familje kishin mbetur ende në shtëpitë e tyre për shkak të mungesës së strehimit dhe sigurisë. Izraeli filloi bombardime të martën, duke e prishur anëpushimin që kishte ndalur përkohësisht luftimet dhe kishte ndihmuar në lirimin e disa dhjetra pengjeve. Qeveria izraelite e fajson Hamasin për rifillimin e konfliktit, duke deklaruar se grupi militant nuk e pranoi një propozim të ri për anëpushim. Ndërkohë Hamasi ka deklaruar se do të lirojë pengjet e mbetura vetëm në këmbim të një anëpushimi të qëndrueshëm dhe tërheqjes së plotë të Izraelit nga Gaza. Përveç bombardimeve, Izraeli ka ndërprerë furnizimin me ushqim, karburant dhe ndihmë humanitare për rreth 2 milion palestinezë që ndodhen në Gaza, duke përkeqësuar më tej krizën humanitare në territorin e rrethuar. Administrata amerikane, e cila më parë kishte ndërmjetësuar anëpushimin, ka deklaruar mbështetje të plotë për veprimet e Izraelit. Ndërkohë Hamasi ka shprehur gatishmërinë për të dorëzuar pushtetin tek autoriteti palestinez ose një komunitet pavarur, por refuzon të dorëzojë armët pa një zgjidhje përfundimtare të konfliktit dhe njohjen e të drejtave të palestinezëve. Me dhunën që vazhdon të përshkallëzohet, perspektivat për një zgjidhje të shpejtë mbetet e pasigurt, ndërsa komuniteti ndërkombëtar bën thirrje për ndërprerjen e menjëhershme të luftimeve. Në Turqi, 37 persona janë arrestuar për shkak të postimeve të tyre në internet në mbështetje të kryetarit të Bashkisë së Stambollit, Ekrem Imamoglu, i cili autoritet